ndoj, dy dëshmorve të Dardanis. Shok të pandar prej fëminis. Këndoj për Samiun dhe afrimin trim, lumja jonan që i ka lind, e lumja kjo tok që i ka rrit. Veç për Kosovë me fuqin e djalëris, inë gjeshënant me padritën e liris. Në brigadën e UÇK-s 142, vaganicës shumë i dhanë jeshi. Me 20 janar, 99, ka usë qumë sy me tjek vaganicën ton. Këta dy të ri masive tim bashk me shumë ushtar, jazun pritën shkaut bal për bal. Mitrovica e tam Kosova i kujton këta dy sokolla për gjithmon. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë. Prej Prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në Vaganic. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë. Prej Prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në Vaganic. E gjakut lufte madhe nisi, lufton Sami Gashi e Afrim Hajrizi. Por një plumbaj koftoj zi Sami ne ka marr, trim Sami ju u plagos shumë rand. Në atë moment Afrimi ka fan, në dorë të shkallut Samin s'moj me lan. Ndal Afrim se do të vritesh, i than shumë ushtar, shkoj të shoku e ra me faqet bar. Mitrovica e tam Kosova i kujton këta dy sokolla për gjithmon. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë. Prej Prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në Vaganic. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë. Prej Prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në Vaganic. Qyshe fat ju në Vaganic. Dy dëshmorve të Dardanis, shok të pandar prej fëminis. Këndoj për Samiun dhe afrimin trim, lumja jonan që i ka lind, e lumja kjo tok që i ka rrit. Kosovë me fuqin e djalëris,
artist, i ngjeshënant me patritën e liris. Në brigadën e UÇK-s 142 vaganicës shumë i dhanë jeshi. Me 20 janar 99 ka u se qumë sy me tjek vaganicën ton. Këta dy të rima si vetim bashk me shumë ushtar. Ja zumë pritën po, ushtri që ka bon luft ma të lazisht me dhe ma të barabak se sa është një jashtë një dore rëzumë me kryrë me komandantin në gjendare dhe një shuar. Vandaj, gjithë dëshmuarve ushtri së në dore rëzumë dhe së nabit Zën Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. Amanetin se harojm, Shqipërin do t'a bashkojm. Prej prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. E gjakut luft e madhe nisi, lufton Sami Gashi e Afrim Hajrizi. Por një plumbaj koftoj zi Samin e ka marr, Trim Samiju u plagos shumë rand. Në atë moment Afrimi ka fan, në dorë të shkallut Samin s'moj me lan. Ndala Frim se do të vritesh, i than shumë ushtar. Shkoj të shoku e ra me faqet var. Mitrovica e tan Kosova i kujton, i kujton këta dy sokola për gjithmon. Amanetin se harojm, Shqipërin do t'a bashkojm. Prej prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. Amanetin se harojm, Shqipërin do t'a bashkojm. Prej prevezën Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. Qyshe fat ju në vaganic. Po u këndoj, dy dëshmorve të Dardanis. Shok të pandar prej fëminis. Këndoj për Samiun dhe Afrimin trim. Lumja jonan që i ka lind. E lumja kjo tokë që i ka lind. Teksohet rruga e dëshmojt e kombit Afrim Hajrizi. Uroj që kjo plakë që ndrej këto me shekuj, që është ka qenë edhe sakrifica e popullit shqiptar me shekuj për shkirimin e Kosovës, po ashtë edhe kjo plakë që ndrej këto. Lavdi dhe shmojt e tomë. Lavdi. Veç për Kosovë me fuqin e djalëris, i ngjeshënant me patritën e liris. Në brigadën e UÇK-s 142 vaganicës shumë i dhanë jeshi. Me 20 janar 99 ka u se qumë sy me tjek vaganicën ton. Këta dy të rima si vetim bashk me shumë ushtar. Ja zumë pritën shkaut bal për bal. Mitrovica e tan Kosova i kujton. Dhe dëshmuarve, të ndëruar invalid dhe veteran të ushtrisë që një tarë Kosovës, të ndëruar qytetarë të Mitrovicës, jemi të buhë sot këto për të vendosë të vërë të melin e dëshmorve të kompanisë të tredë batalionit 2 brigadës një kohë të dëshmorës operative të shonë. Lufta u shkrisë në intarët Kosovës ishte kurorëzim i përpjekjive shëgullore për qirimin e Kosovës.
Kjo rrugë ishte shumë e gjatë, shumë e vështirë dhe me shumë sakrifica. Mirë po, falë, gjokët të dëshmurëve, heroizmet komandantit legendara dhe mjashari dhe gjithë dëshmurëve të kombit, ne sot arritëm këtë liri e cila ishte një rrugë e gjatë. Dhe falë këtën e dëshmurëve, ne sot gëzojmë lirin, gëzojmë shtetin e pavarë Kosovës, po me një mujë me falë edhe i komunore ushtria e Kosovës. Lavdi gjithë dëshmurëve të kombit, lavdi gjithë herojnë në brezët që kanë rrëpër shlirimin e Kosovës. Urej që këj lapidar që të të ngritët sot, tjetë këto dhe të qëndrej me shekuj ashtu qësh u bolës sakrificat dhe përvjekjet për shlirimin e Kosovës. Dhe tjetë përkujtuos për gjeneratat e ashme që sa shtrejt ishte liria. Falimderit. Gjusë komandantin e brigatës e batalionit 2 Ganilohu dhe ismet hazën dhe dalin para. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë, prej prevezen Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. Amanetin se harrojmë, Shqipërin do t'a bashkojmë, prej prevezen Mitrovic, qyshe fat ju në vaganic. Qyshe fat ju në vaganic. Të mbledhur këtë me shras, ne e vumë gjurë të medit e lapidarit për dëshmorët të kombit të kompani sekret të batalurit 2 së brigatës 143 të zonës operative të Shalës. Këtë lapidar dhe të përfshi gjithë dëshmorët e rënë të njëri të cilë figurojnë në zonën përgjësi të kompanisë të tretë. Dhe më thomë, të punë dhe 30 dëshmorë dhe të skalitën në këtë lapidar, i cili, si që ta, dhe të qëndroj me shekuj për të kujtuar sakrificën e shqiptarët për njëri dhe pavarësit Republikës Kosovës. Përvesh të më thomë, dëshmorët të kompanisë të tretë dhe përqijet edhe dëshmorët tjerë që kanë ra në kumbeteja tjera në Kosovë, por që familjet e tyne edhe ata kanë qenë banor të kune fshatë apër të rrët. Taj pjesët të Mitrovicës, të Vaganicës, Vërnicës, Shqipunit, të Lagës e Tarnikët, të dhe fshatë apër të rrët. Shëvrimi është që ta dëshmor të skalitën këtu dhe të qëndrojnë për herë në njërë përjetëshme të jenë në sytë e qytetarëve në rast në kabinit në këtë vend jaftë transishëm të cilët dhe të jenë të nderuam nga qytetarët në gjithë vizitore kje. Falemderes në nëjë. Të pravishëm, Akademia në rastin e 20 vjetorit të rënjës e dëshmorëve të kombit Sami Gati dhe Afrim Hajrizi mbetet në terminin e njëjtë, si s'kini qenë do t'i përmurë, dhe më hëmë bëhët në 4 mëjt në salën e qytetit të Mitrovicës. Ju lutëm që të vini dhe t'jeni praneshëm në mënyrë që këtë akademi në rastin e këti për vjetorit të madhë të rënjës e përtarve tërën të dëvëtshëm, të jetë sama mafështore në këtë rast ne e dërojmë. Të rëjtë për ndërëjtë dhalin të ndërëjtë historinë të ndërëjtë popën të ndërëjtë. Përëmderës. Afrim Hajrizi, por një plumbaj koftoj zi, Samin e kamar, trim Samiju u plagos shumë rand. Në atë moment, Afrimi ka fan, në dorë të shkallut, Samin s'moj me lan. Ndal Afrim se do të vritesh, i than shumë ushtar, shkoj të shoku e ra me faqet ban. Mitrovica e tam Kosova i kujton, i kujton këta dy sokolla, Amman
vaganic, amanetin se harojm, Shqipërin do ta bashkojm, prej prevezen Mitrovic, qyshe that jun vaganic, qyshe that jun vaganic. Po u këndoj, dy dëshmorve të Dardanis, shok të pandar prej fëminis, këndoj për Samiun dhe afrimin trim, lumja jonan që i ka lind, e lumja kjo tok që i ka rind. Për Kosovë me fuqin e djalëris, inxhe shënant me padritën e liris, në brigadën e UÇK-s 142, vaganicës shumë i dhanë jeshi. Dhe kori shkollës Abdulla Shabani si dirigent ishte Deri Shoshon. Udha e gjatë po thuaj 10 vjetë fund shekullit të kaluar vazhdon të në vërpuri e etje, në përplatë dhe vdekje. Pamjet e rahjeve deri në vdekje ishin të përditshme. Para portave të shtëpive shqiptare, shihej policia dhe ushtria serbe. Zonë njeri prej nesh ishim fajtor vetëm se ishim shqiptar. Nëse 10 vjetë ndihem jetën e një fryme të shtrënguar me ankthesh, robrie e torture policore. Qofti për jetëshëm kujtimi për dëshmorët, lavdi dëshmorëve të kombit. Të dëshmorëve të kombit, Afrim Hajrizi Samigashi, të ndëruar bashkëftar të Afrimit dhe të Samiut, të ndëruar familje Jashari, të ndëruar familje të dëshmorëve, veteran të luftës, invalid të luftës, zoti kryetari komune, zoti Bahtiri, zoti minister Hamza, deputet të kuvendit të Kosovës, qytetar të Mitrovicës dhe të Kosovës. Dua ta përshëndes se cilin për jush në këtë akademi përkujtimore. Fillimisht lejoni që në emër të kryetarit të kuvendit të Kosovës, që ju falenderoj për praninë tuaj në këtë akademi, them që kjo akademi mbahet me iniciativë dhe nën patronatën e kryetarit të kuvendit, i cili çdo herë është pranë vlerave të luftës, pranë familjeve e cila ka të bëjë me themelin e lirisë, e lirisë sonë. Ne sot jemi mbledh pas 20 vitesh që ta shënojmë këtë ngjarje të rëndësishme për Mitrovicën dhe për Kosovën. Dhe është një lloj rikëthimi mrapa në histori. Vepra dhe sakrifica e të dy dëshmorve, e Afrim Hajrizit dhe Sami Gashit,
është shembulli më i mirë, është simboli më i mirë dhe është mënyra më e mirë për ta kuptuar rrugën e gjatë që ne kemi bërë në histori si popull, si kom, drejt lirisë sonë. Përshëndesëm familjarët të dëshmurëve tuaj, mizve, bashkëluftasët të tyre, dhe në nëmër të kombanit komunal, të përshëndes edhe Zavanës Kërënjës dhe parë, Elvar Hoxha, Ministrin, Mdre Hamza, po edhe gjithë deputetet, veteranët e luftës, dhe mas të shumë të kësha përësa pas të dëshirë në përshëndet, ajë që ka filluar këtë akademi, Zotin Katri Vesejko. Zdajrë është kanari, kur ne jemi këtu zbashku për të parë ata cilët janë sakrifikuar për të blatë. Dhe gjakë i dedër i tyre, neve sot jemi këtu ku jemi, në liri. Jemi duke u dhequr shtetën Republikës Kosovës. Po apo mundu me u dhequr ashtu që shkanë paramenduar këta dhe kanë liftuar dhe ignorar për këtë vanë dhe për këtë tokë, me dukat se ju. Lidhë dhe ju, veteran të ndëruar familjar të dëshmorëve, shumë e respektuara dhe ndëruara familje dëshmorit, Afrim Hajizi dhe Somi Gashi, me lejoni që në emrin të shëqatëve të dalur nga lufta, në emrin tim personal të përshëndes dhe të falenderoj të pranishmit, që cilët kanë gjetur ku dhe janë pjesëmarrës në këtë akademi. Me lejoni të përshëndes Zavanës Kryeministrin e Kosovës Enver Hoxhajn, kryetarin e komunës zëtëri Agim Bahtirin, të përshëndes Ministrin Hamzaj, deputetin Bekim Haxhiun, Zavanës Ministrat e Qeve. Ai ra heroikisht në vaganic në mbrojtje të parave gjakut, të nderit e të dignitetit kombëtar. Afrim Hajrizi, si shumë të rinjë të reja anë e këndë Kosovës e më gjerë, pranverën e jetës e ti, ja kushtoj atë dheut e kombit të vetë. Ai u flijua në moshën më të mirë, vetëm që t'i këpus vargoj të robëris, t'a shqyjej davarsin terrin e natës e erët slave, që Kosova, kjo tokë e lash dardane, të jetë e lirë, që fëmijet të flasin Shqip, të qeshin Shqip, të luajnë e gëzojnë Shqip, që djeli të nëzej Shqip. Jeta e dëshmorit Afrim Hajrizi është e thjeshtë dhe e rëndë. Gati se e gjithë moshatarëve të tij të asaj kohë. U lindë më një shkurt 1965 në Mitrovicë, në një familje bujare e me tradita patriotike me përjardhje nga fshati Kotor i Skënderajt. Ende dhe është kudo rreth nesh. Shpirti i tij është përjetësuar edhe tek qendresa Evgjenia e Blinera. Pas shtririmit të Kosovës, eshtrat e këtij luftëtari janë varrosur në varrezët të dëshmorëve në Shqipëri. Për të u thurën këngë, përmendore me fjalë, Afrimi u përjetësua me lapidar për t'ju treguar brezave se ai nuk ka vdekur kur. I mblodhët gjurmët e jetës e dëshmorit të kombit Sami Sahid Gashi në Arllat të Drenasit, në Maqedoni, në Trebinje, në Londër, në Shqipëri, në Kastriot, në Likovc, në Vërnic, Vaganic, e Shqipol, dhe ungrita me to në majën e kreshtave të Qiqavicës. Kreshtat u bën shkëmbim nga të cilët filluan të pikojnë këngë të djepit, djepsa për mbjetes, krisma pushkës dhe gjaku i trimave i derdhur për liri. Gjurëmët e udhëve të ti u shëndruan në trasta bukje mbushur me uri, me ndjekje të vazhdueshme nga re të murë me bresheri, nga re të murë me bresher, me plagë trupi e shpirti që ende kullojnë gjakë, me lumëturi e jetë të prerë nga automatikët e mitraljozët slavo-komunistë. Në shkuar në Shqipëri për të sjellur armatim, por asë njëherë nuk ju kishtë të trembur syri. Kështu ishin Afrimi e Samiu, shtatin kresht e kishin matur me Qiqavicën dhe malet e Pashtrikut.
Samiu bashkë me afrimin u flijuan për liri në vagonit të poshtme më 20 janar 1999. Pas rënjes në fushë të nderit, Samiu lagrua me Mine e Isufin e shqitaricës me cilën që e martuar me 28 nëntor të vitit 1990 dhe djalin Muhametin e vajzën Amirën të cilët po e vazhdojnë dhe gzimin e trungut dhe këprejar nga armët e armikut. Kështu, afrimi dhe Samiu dhe mira afrime e Samia të tjerë rikrijuan një gjeografi shpirtërore të gjeografisë lindore të Kosovës, të Shqipërisë. Enver Arruqaj, të nderuar deputet të Kuvendit Kosovës Bekim Haxhiu dhe Ardil Saliju, të nderuari Ministri i Financave i Republikës Kosovës, Zoti Bedri Hamza, të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore dhe lokale të gjithë të pranishëm, të nderuara familje të dëshmorëve invalid të luftës dhe veteran të OÇK-së, të nderuara familje të dëshmorëve Sami Gashe dhe Afrim Hajrizi, të nderuar pjesëmarrës tjerë të kësaj akademie. I gjithë shekullit 20 ishte shekulli rezistencës shqiptare, por kulmi i përpjekjeve të popullit shqiptar për liri u korelizua me luftën e lavdishme të ushtrisë qirimtare të Kosovës në krye në komandantin legjendar Adem Jashari. Dalja publike e OÇK-së me rastin e vërrimit të mësuesit Halil Geci në Laos dhe qendresa helenike komandantin legjendar Adem Jashari dhe familjes Jashari në luftimet e datës 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998 ndikoj që OÇK-ja jo të shuhej si që kishe menduar okupatorit sërbë, por të masivizohet dhe zgjerohet si rrëpeja anë e këndë Kosovës. Urdërova të gjitha njësit operative që në datën 20 janar 1999 të dalim në pozicion e mbrojse në ora 5 të mëngjesit dhe të zënë të gjitha pika strategjike të veprimit kundër forcave sërbe. Forcat ushtarako policore të shtetit të Serbisë në ora 7 të mëngjesit fillon një sulm të fuqishëm në drejtim të fshatit Vaganic dhe Shqipër. Këti sulmi në tërësit e Vaganicës, me njëherë ju këndërvu një skuadrë të tokut Vaganicës e komanduar nga luftari orve të para të OÇK-së Ismet Haxha, i cili me veprime të guximshme dhe me shkatësi taktik ushtarake arriti të ndalë hovin e deportimit të forcave sërbe në lagjet e para të Vaganicës. Derisa njësit i Vaganicës po qëndrojt të përbalë forcave të shumë të sërbe, në ndim arri me kërkes të komandantit brigadës njësia speciale e zonës operative në komandën e Bekim Shytit, një luftari dëshmuar për trimëri dhe strategji në luftime kundër forcave në luftime të drejtë për drejta me forcat tërëna. Mbrojtja jone fuqishme i detyroi forca sërbe që të kërkojnë përvërsime ushtarake të kamsoris, artilleris dhe mjeteve të blindura për të thyrë rezistencën tërë. Përvërsime të arritë andikur që forca sërbe të arritë të bëjnë rëthimin e urës e gjakut ku ishën forcat e njësi speciale dhe pustarë. 20 vjetorë të ranis heroike të dy dëshmorëve, Afrim Hajrizi dhe Sami Gashi, ju përshëndes të veçantë familjo të dëshmorëve, invalidet, veteranet dhe ushtaraket. Përshëndes kryeministin, më falni, zëvendësministrin Hoxhaj, ministrin Pedriun, Homza, përshëndes përfaqësues nivellit komunal dhe ati lokal, nivellit qendror dhe ati lokal, ju përshëndes për pjesëmorët të gjithë. Faleminderit shumë. So
Lëvdia e dëshmorëve të dhënëre, ju mirëpresim me respekt edhe herave të tjera. Mirëpafshim.